tashma shumë jo me trimin edhe në orën, se qohën e herët. Po. Okej, okay, një përgjithshmëri ndoshta me çka ke qenë ndoshta pak më shumë i angazhuar këtë periudhë, me çka ke qenë duke u marr? Po. Po që si ditën e kam kështu. Më ngjash e shoqaj. Fitnesi çdo herë. E shoqaj trimin deri në shkollë që më kam me ta. Po. Sa është afër? Fitness po, pastaj punë, aktivitete të ndryshme. Nani e nani dalje me anitën me fëmi. Ose ai ashtu për qef, po kryesisht kjo është rutina, punë, kryesisht punë, punë, më shumë. Okej, okay. Te kemi në natyrë, kemi arë këtu tek shtëpia alpike Shkelzana Radina, i cila me të vërtet një mikpritje e mërkullueshme nga këtë stafi, gjithë shka që veç kanë organizu, edhe përshka këtë kushtëve atmosferike, na u dashë që bashkë me kampirin tonë të ndalim një vend tjetër dhe të ecim deri në këtë pikë. Raportit me natyrën është diçka një pasion të jeti madhë. Ka shumë vite që merresh regulesh do të djelën, do shta themi që veç delni bashkë me ekipin e ju, organizoni udhëtimet e tila. Po ne gjithë bëjmë diçka një jetë, po një ditë jemi gjithë bashkë. Pra gjithë jemi ndryshëm, dikush është një temë, dikush një punë. Pra gjithë kemi, po. Shime thonë, rutinë tjetër gjatë javës. Shumica e këtyre nuk vjen që unë i takoj gjatë javës. Po atër një herë një javë, jemi bashkë gjithë, edhe është një ndrim i botës, pra nga bota e punës, e streshit, e ngarkeshave, e temave, një ditë e kalojmë këtë të lirë, në humor të mirë, humor të zonave, e sot këtu jemi një koqirë tonë, të janë shoqata bjeshkatare, alpiniste, Shkëzina Radina i me krytarje tonin, jetën Berishin, krytari komunës, bashkimi e plët tjerë, po jemi një ekip që i bojmë gjitha bjesht, e ku do që të shkojmë atje, atje na prishin njështë të asaj zhone, bashkohet me ta shoqatat ndryshme, alpiniste, bashkohet me ta bjeshkatare. Janë bi 10 vite që veç po merreni me këtë? Besoj se ta sakte, po, nuk jam i sigur, po janë bo, diku në 10 vjetë, edhe ndoshta kemi, që me thonë, mi janë gjitje në për bjesht, nga njëre i bojmë atë shtira, eksplorojmë, i marim ato shtigjet që shi ka bo kërkush, nalem edhe shojmë një maje, dhe i ma thua, në gjithë në i kush në këtë kraj, jo, ajta provojmë. Kanë qenë edhe shpesher të rezikshme ose diçka të tillë, po mënoj, frika të ju të kjo nuk eksiston, të këtë qani, por... Jo, eksiston, shi jo, frika e kujdeshi, e se me bo më shpe, u frikësuem, ose pas kujdes nga banë. Po ka raste që ata thamë mirë. Po, do të thonë që ka raste që e të provojmë nga pak, atë kështu me adrenalinë, si thonë. Ha dhe pak adrenalinë dhe ka raste që e të provojmë realisht, po duhet kujdes mos me të provuë. Sidomos duhet kujdes me ata që nuk kanë shumë përvojë, që janë fillestar, ose nuk i kanë pushë në rregull. Se ka raste që pushë alun shumë rol. Edhe ose po, që mos më lëndu dikush, pra. Po ti tash realisht kur s'kem pas asnjë fatkeqësi. Ashtë një lëndim. Tregona drejt, a ke pritu më artë sot a ju? A mo drejt, sincerisht. Jo, me ishtë nuk pritaj kur, po këta ideja që me qenë edhe me ju edhe me i bo këta bishë edhe këto, pak me ndajshim se mos në ndërhyn ne që, po për fatë mirë ti heqe, e ke heqë gjitha në gjitja në farënderit, edhe kolegët edhe me ndajshë ka shku mirë.